Dyshja e shqiptarëve të Liteksit në kampionatin bullgar, Gjasula dhe Vajushi kanë dhuruar spektakël në sfidën e parë sezonale. Në fitoren që skuadra e tyre arriti 4-1 në fushën e vet kundër Neftokimik Burgas. Jurgen Gjasula, që mbërriti tek Liteksi pas krizës financiare të skuadrës së vet gjermane Duisburg, pati një debutim ëndrash në kampionatin bullgar, duke shënuar 2 nga 4 golet e Liteksit, ndërsa bukurinë e paraqitjes së shqiptarëve në këtë sfidë vullosi Armando Vajushi, i cili shënoi një gol dhe fitoi një 11 metrash që u kthye në gol nga bashkëdhetari i tij Gjasula. Pikërisht goli që u shënua në minutën e 41 me penalti barazoi shifrat momentale të takimit në 1-1, pas epërsisë së fillimit të ndeshjes nga ana e miqve. Por 3 minuta më vonë Gjasula do të realizonte edhe golin e dytë personal, që çoi në avantazh vendasit fal një goditje dënimi shumë të bukur. Në minutën e 59 Liteksi realizoi golin e tretë, ndërsa në minutën e 85 i erdhi radha talentit shkodran Vajushi për të mbyllur këtë show të shqiptarëve, duke shënuar golin e 4 dhe të fundit. Gjasula dhe Vajushi, që janë pjesë e kombëtare skuqezi, luajtën si titular në këtë përballje.